Hudhra përmban substanca sulfuri që kanë aftësinë të ulin tensionin e gjakut dhe largojnë toksinat nga organizmi. Këto substanca stimulojnë prodhimin e oksidit nitrik dhe zgjerojnë enët e gjakut. Nëse vuani nga tensioni i lartë i gjakut, konsumoni 2 thelpinj hudhre të freskët në mëngjes para se të hani ushqim ose para se të flini. Abonohuni për video të tjera dhe kujdesuni për veten.